Për këtë temë po, këta qef pak më u lidhë, sepse është edhe një hadith që më ka intrigu edhe më ka shqu kureshtje, është hadithi i Sunan Abi Davud, numër 4294, i cili e përshkrun disa etapa të kësaj që sot njifen me gjuhë profesionale gjeopolitika apo ngjarjeve të cilat ndodhin, i cili po e citoj pak këtu, thot Umranu Bejtul Makdis Harabu Jetrib. Harabu Jetrib është Medine. Harabu Jetrib Huruxhu Melhama. Huruxhu Melhama Fithul Konstantinije. Fithul Konstantinije Huruxhu Dexhall. Çka do të thonë kjo? Në gjuhën shqipe kjo i bie, kjo hadith, thënie profetike e pejgamberit tonë të dashur, i cili e spjegon etapat që kanë me ardhë deri te dalja e Mesias të rem apo Dexhallit. Po, është me shkëlqimin e Jerusalemit, Bejtul Makdis, do të hijezohet, do të bjen ndikimi i Medinës së sotme. Me ramjen e ndikimit apo shkëlqimit të Medinës së sotme, do të pushtohet Konstantinopoja. Po, Stambolli sotëm. Stambolli sotëm. Atëherë nëse Stambolli i sotëm qenë ka Turqia, apo? Në fakt, Turqia nuk është Stambolli i sotëm. Stambollin e sotëm e kontrollon Mbretëria e Bashkuar ende, përmes marrëveshjes së Lozanës të vitit 1923. Konkretisht 27 korrik, 24 korrik 1923 është nënshkruar marrëveshja e Lozanës, ku ujërat rrjedhëse kaluese kontrollohen nga Mbretëria e Bashkuar. Pra, pritet pushtimi, sepse marrëveshja e Lozanës skadon me 24 korrik të vitit 2023, që po vje ajo ditë, dhe deri në atë ditë nën kupton një lloj pushtimi të Konstantinopojës. Pra, sot gryka e Bosforit, Dardanelit dhe Deti Marmara është nën kontrollin e Mbretërisë së Bashkuar, dhe ky kontroll dhe taksat të cilat qarkullojnë ato tragete, të gjitha derdhen në arkën e Mbretërisë Bashkuar, njëjtën kohë edhe gryka e Gjibraltarit. Shkurt, a besoni në ardhjen e Dexhallit dhe a besoni në Dexhallin, do me thonë, kështu në pamjen fizike? Pa tjetër se po. Ku gjindet, sipas juve? Nëse, sipas thënieve profetike islame, se eskatologjia islame kështu e thot, edhe neve na kam mësu, ai gjidet në një ishull. Dhe në një ishull me ndikim. Dhe ai ishull me ndikim sot është Mbretëria e Bashkuar apo Anglia, që ndikimi i saj vetëm se ka fillu me u zbe me të madhe, veçmas pas vdekjes së mbretëreshës Elizabeth, dhe fuqia globale ku gjindet Dexhalli ka qenë fuqia ushtarake dhe monetare. Në atë kohë, Mbretëria e Bashkuar apo Anglia e mbretit George e vitit 1550 diku, ka fillu shtrirjen e territoreve përmes flotave edhe funtës si vlerë monetare globale. Dhe me shtrirjen e saj, njëjtën kohë ka pushtu edhe pjesë të ndryshme të kontinenteve. Me këto, nënkuptojmë se transferimi i pushtetit nga Mbretëria e Bashkuar ka ndodhë në pas luftës së parë botërore, ku edhe marrëveshja për Bretton Woods, ku ka fillu dollari amerikan të njihet si monedhë globale e transaksioneve financiare. Dhe Bretton Woods është pikë kthesa ku amerikanët e transferojnë pushtetin e dikurshëm të Mbretërisë së Bashkuar, ku gjindet sot që besojmë ne, Dexhalli, dhe ky transferim i pushtetit ushtarak amerikan, financiar amerikan dhe ndikimit politik, nënkuptohet ajo me automatizëm, është duke e e pësu goditjen më të fuqishme tani gjatë presidentës Biden dhe ky transferim sipas eskatologjisë islame pritet të transferohet në fazën e fundit të tij, sepse është një hadith i pejgamberit alayhis salam që thotë me da, me ardhjen e Dexhallit në tokë, ai do të sundojë për 40 40 ditë. Një ditë sa një vit, një ditë sa një muaj, një ditë sa një javë dhe ditë të tjera si ditët e zakonshme. Pra, nëse s'gaboj hoxhë, është ashtu? Pra, kjo është ajo që ne presim transferimin e fundit të të pushtetit i cili do të jetë Jerusalemi i sotëm dhe dalja e Dexhallit pritet së shpejti, 2023-2024 sipas meje. Bravo. Të më dhënë Dexhalli. Kur jemi te këto tema të teorive konspirative, por Po ndalemi pak edhe tek pranvera. Ty të ka ndodhur diçka interesante, je taku me një njeri në Amerikë, nëse s'gaboj me dy identitete. Çfarë ndodhi konkretisht me të? Në, në Amerikë ekziston qeveria dhe ekziston korporata. Hmm? Dhe ka njerëz që janë pjesë e qeverisë ose e pjesës reale të shtetit. Hmm? Hmm. Dhe pothuajse në çdo vend nuk ka qeveri, po ka korporata, ashtu siç jemi edhe ne, shteti jonë apo shtetet përreth nesh, nuk janë qeveri, janë korporata që janë në funksion të një qeverie globale të fshehtë. Njerëzit që janë me dy identitete nuk nuk kanë të njëjtat dokumente apo dokumentacion që paraqesim ne në në pikat kufitare apo në vendet ku duhet një dokument identifikimi. Këta persona janë shumë të rëndësishëm dhe nuk nuk janë kudo. Janë në disa vende dhe përdorin një identitet që shpeshherë nëse njerëzit që janë të paralajmëruar në zonat kufitare apo ata që e dinë, kanë vetëm një kod diku në në një vetëm në një dokument dhe nuk kanë as patent, nuk kanë as pasaportë, nuk kanë asnjë dokument si ata që përdorim ne. Këto lloj njerëzish janë disa prej tyre, janë ata që kanë punuar në bazat nëntokësore të të shumë shërbimeve më para, të bazave që mendohej që krijohen të hologramët apo alienët apo që mbahen alienët apo që mendohet që ka baza sekrete për alien. Në fakt është e kundërta komplet. Nëse vërtet do t'i merrin alienët dhe do t'i bënin objekt studimi, ne do ishim në një luftë ose do ishim shkatërruar totalisht si si planet, si si njerëzim. Atëherë ça ndodh? Ndodh që atje dikush që ka tradhtuar mbase racën e qenieve multidimensionale, ka ardhur në tokë dhe ka tradhtuar qenien e vet, duke dhënë informacione njerëzve të gabuar që sot na qeverisin dhe na japin gjithë këto probleme që kemi, duke duke përdorur neve.